Jemi rikthyer në studion e Vision Plus në këtë maraton elektorale ku theksi vendoset pikërisht gjatë këtyre orëve të para, ndërsa kanë kaluar 4 orë të rikthimit të identifikimi manual, edhe pse theksi ishte vendosur të teknologjia, kjo për shkak të problematikave të hasura. Do të kemi pas pak një lidhje direkte me Akademinë e Arteve, ku është vëzhguese ose bë Odir Audrey Glover, e cila do të ketë një deklarat për mediat, ndërkohë që pak më parë ka qenë edhe ambasadorja e Bashkimit Evropian Hofman nga Elbasani, e cila ka pasur një prononcim e ne do të rikthehemi më vonë, sikurse gjatë këtij transmetimi do të ndalemi edhe një herë te incidenti i cili ka ndodhur mbrëmjen e dieshme në Kolonjë, ku ka pasur disa ato shoqëruar në lidhje me incidentin e ndodhur me kandidatin e Partisë Socialiste, zotin Erjon Isai. Në lidhje me këtë ngjarje ka pasur prononcim nga dyja kampet politike. Më vonë do të rikthehemi si histori, po shkojmë edhe njëherë në lidhjen direkte me gazetaren Blerina Cene, e cila ndodhet në Himar. Blerina, si duket situata tani në Himar, ndërsa kanë kaluar 4 orë? Po, pasi kanë kaluar 4 orë nga thelja e procesit votimit, ka një fluks të lartë duhet të votuesve krahasuar kjo si me vitin 2019, po edhe me vitin me zgjedhjet vendore të 2015. Në shifra zyrtare deri më tani gjithmonë në shifra zyrtare, pasi nga ajo çfarë Vision Plus ka vëzhguar, pjesëmarrja ka qenë më e lartë, janë 380 votues ose 4.09%. Bela, të lutem, na duhet ta ndërpresim këtë lidhje së bashku, do të rikthehemi sepse është shefi i emisionit Odir në një prononcim për mediat në këto momente, e ndjekim ato dhe rikthehemi sërish me lidhjen së bashku. Është e Akademia Arteve. Do flasim Gloverin. Filloj. Jo, po presim mua ato. Është duke pritur ndoshta të gjitha mediat që të bashkohen për të bërë edhe prononcimin e parë publik nga emisioni ose bëjë Odir në këtë ditë zgjedhjeve, në momentin që kemi gati. Kemi 200 vëzhgues në kontar që vëzhgojnë sot. Your expectations? Well, we just have to wait and see, don't we? Anything can happen. We just have to watch the whole process today and see, you know, what will happen by the end of the day in relation to the electoral obligations. Ne do të vëzhgojmë gjithë procesin deri në fund të tij dhe pastaj do bëjmë vlerësimin për katës. Seems to be quiet the atmosphere. It would seem to be, yes, but maybe because of the weather. Po, është deri tani situata është e qetë, ndoshta edhe për shkak të motit. Mrs. Ambassador, do you have any expectations or remarks about the process until yesterday? Well, we've been observing it, and there are many questions that need to be answered, and there are many electoral procedures that need to be gone through, and especially in relation to complaints. So we really don't have any fixed picture at the moment of what's been going on. We're just waiting for all this information to come into us from our LTOs and STOs and other observers. Sigurisht që ne kemi vëzhguar procesin edhe para ditës së zgjedhjeve, normalisht që ka akoma pyetje të papërgjigjura, ka lidhje edhe me procedurat, dhe do presim përfundimin e procesit që të bëjmë vlerësime përfundimtare. I can say that you are a long life observer of elections in Albania. Are we waiting a step forward or excellent elections this time? I think we just have to wait and see. Thjesht duhet të presim akoma. Do you have any special remarks about yesterday on the procedures, exact procedures? Do you have about the preparation of the Central Election Commissions or the... Well, we're getting information in about what was happening yesterday, and that will be part of our overall report when we give our preliminary statement at a meeting tomorrow, which is obviously open to the public. Sigurisht që dhe procedurat e djeshme që shpëndarje materialeve janë pjesë e raportit tonë që do të prezentohet ditën e hënë. From your experience that I said that is very long, have you seen in any other country that somebody that is candidate for election to be arrested one day before the election to be held? Well, it's very difficult. We tend not to compare elections.
every election is unique. They're never the same. So I really can't say anything about other elections in relation to this one. I did this question because today we have elections in Turkey and Thailand. Yes, I know. There are a lot of elections going on today. Yes, you're right. Yes. Are these elections important for the long way of Albania to become member of European Union? Well, all elections are important in any country. They're all important for the voters. This is the main object of having elections, is to see what voters like and want and who they want to represent them. So all elections are important. I have a last question, maybe. Last question. Based on your experience in Albania, so far you have already observed the process until now and the preparations before. Do you have any special remark on these elections comparing to the other processes that you have been observing a long time ago? Well, as I said before, we never compare elections because all elections are unique. Each election is unique. The last local election here had one party that wasn't participating at all, so you can't compare elections, actually, one with the other. Si është më parë, në të zgjedhjet nuk mundi krahasohen, sepse çdo zgjedhje është më vete. Për shembull, zgjedhjet fundi lokale ishin të njëanshme, normalisht nuk mund të krahasohen. Last question, do you think that it's normal that the main opposition coalition doesn't have counters in all places where they have their candidates? Well, it's very much up to them to decide how they wish to run their particular campaign. No, this has been decided by a Central Election Commission, that they don't have any, like in half of the places where the people are voting now, they have counters only in the half of them, in all territory, but they have candidates too. Well, I think we just have to see how this all works out in practice, I think, yes. Se si duhet të presim, se si kjo gjitho dhe funksionoj në praktikë. Okay, thank you very much. The last question, please. We have seen a lot of problems according to the Bailey machines here about identifying the voters. Do you have a comment about that? Well, we're obviously looking at this, and in fact we're going after this meeting here to see some voting machines. So it will be interesting to see what is happening and what progress they're making and how they're going wrong and how they're being remedied, etc. Padyshim që dhe të procesin të shohim në lidhje me pajisjet identifikuese, dhe në një pas vëzhgimit të do të shkojmë dhe të ndjekim edhe votimin elektronik edhe ndosha të kryem dhe një ide më të qartë dhe qa po ndonë të terenë. Thank you very much. Ka qenë kjo dalja e parë publike në këtë ditë zgjedhjesh të shefes misionit ODIHR në Shqipëri me një gjuhë politikisht shumë korrekte, zgjedhje të qeta, ka ende sa pyetje të cilët nuk kanë marrë përgjigje, ne jemi duke monitoruar gjithë situatën, ne kemi monitoruar para, po e monitorojmë tani, do shikojmë edhe votimin elektronik. Kjo deklaratë, më falë që ndërpreva, është një është e pritshme, është deklaratë model e çdo diplomati apo çdo përfaqësues ndërkombëtar, ata nuk flasin pa pasur rezultate, pa pasur dhëna dhe shifra përfundimtare. Por ne që jemi aktor shqiptar dhe lokal mundet që të themi diçka më shumë dhe mundet që të analizojmë bazuar edhe në gjetjet që na vijnë nga vëzhguesit. Edhe do flasim bashkë edhe për Himarën, po sapo të përfundojmë lidhjen me Belën, e cila po na raporton nga atje. Bela Elam duke thënë që kishte një pjesëmarrje të lartë në Himarë. Dhe kjo duket në fakt edhe nga shifra e bërë publike dhe nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Po, shifrat janë më të larta se sa ato të komisionit zgjedhjeve, por nëse më lejon derisa shefja ODIHR-it po jepte deklarimet e saj pranë qendrës së votimit numër që është në të djathtën time numër 4590 dhe 4590 fraksion 1 kanë rritur delegacioni i OSU-së ODIHR dhe ende nuk e kam një informacion për vëzhguesit. Mirpo, në minutat e vijim do të siguroj edhe të zënat të tjera. Ndërkohë, ajo që doja të ndalesa është që në KQZ-ja në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, shifrat nuk janë plotësisht azhurnuara, pjesëmarrja është më e lartë dhe të dhënat që kanë grumbulluar në terren, kam mësuar që në dy qendrat e votimit ku unë ndodhem, midis asaj 4590
deputat dhe 45 fraksion 1, votuesit kanë qenë më të lartë se asnjëherë më parë. Ndërkohë, duhet të kujtoj edhe dy kandidatës e kësaj bashkie, është kandidati Partisë Socialiste Jorgo Goro, i cili kandidon në fakt për një mandat të katërt, e nga ana tjetër është edhe kandidati i koalicionit Bashkëfitojmë Fredi Beleri. Mirë, Belan, nëse nuk ka pasur reagime të tjera nga forcat politike? Jo, nuk ka pasur ende reagime nga forcat politike. Mirë, unë të falenderoj për këtë raportim, po patëm të zona të tjera do të rikthehemi sërish së bashku. Ndjekim edhe njëherë incidentin që ka ndodhur në Kolonjë. Kronika në Vim do të na hedh më tepër dritë rreth kësaj ngjarje, edhe rikthehemi sërish në studio për ta komentuar këtë zhvillim, por edhe të zonat më të fundit që na vijnë nga bashkitë kryesore në vend. Autoriteti tregon panik, kështu që kush ka treguar panik? Edhe në intervistën e pak minutave më parë, po një histori banale, shpresoj të dalë rakia shpejt dhe të kuptojnë sa të mirë janë. Po ishte një ngjarje që ndodhin mes të rrugës nacionale, bllokuar fizikisht me makina, personi që arrita të identifikoj që edhe ushtroj goditje në shantari KZAZ-s BF-s në Kolonjë. Tur kontakt me zonjën e lokalit që më kishte ftuar të konsumonim një kafe, ku ndodhem shumë pak minuta dhe takuam gjithë njerëzit atje. Unë kam të drejtë të shkoj, konsumoj kafe, konsumoj kohë me gjithë njerëzit që unë e mendoj të arsyeshme. Kam qenë me imikun tim aktor në makinën e tij dje, edhe me miq të mi patjetër. Stafi im tregoi një qytetari të jashtëzakonshme, nuk duke mos bërë asnjë veprim. Njoha për herë të parë për fytyrë dje, nuk e kisha parë ndonjëherë. E pashdjetë është përfytyruar, o do këtë që një deuro është i dëshpëruar, uroj të dalë deja shpejt, ngushëllime për të më vjen keq, treguan një, realisht më vjen turp, sinqerisht më vjen turp, janë forma që ka ikur koha, është e turpshme gjithë kjo ngjarje. Jemi familjar, jemi njerëz të kulturës, jemi njerëz të qytetarisë. Kam asnjë apel, drejtësia të bëj punën e vetë, drejtësia është e reformuar tashmë, nuk kam asnjë merak, nuk ndihem as i dhunuar, as i barbarizuar në këtë rast, ndihem i qetë, ftoj gjithë qytetarët ta shprehin bindjen dhe vullnetin e tyre si ata e mendojnë, unë jam i qetë pres rezultatit. Kam marrë në telefon që këtu shefin e komisariatit dhe i kam thënë që në QAZ në QAZ rivali im po bën fushatë elektorale në ditën e heqjes elektorale. Ju lutem mos kemi konflikte, shkoni dhe zgjidheni këtë problem. Në moment jam hipur këtu në makinë dhe kam ikur në drejtim të QAZ-it. Ai kishte ikur nga QAZ-i dhe e kishin ndaluar ca çuna në këtë fshatin Qina. Dhe po ishin, po konfliktoheshin, po bënin sherr me këta djemtë. Bile po i shante, po i provokonte, kam bajtur dhe i kam përzënë të gjithë djemët, e kam mbrojtur kryetarin dhe ata shoqëruse se ishte edhe kryetari i partisë, dhe pastaj vajtam përpara nga shefi komisariatit dhe mora përsëri shefin e komisariatit dhe sa kam vajtur edhe më ka ofenduar kryetari dhe kryetari i partisë, kryetari aktual, rivali më ka ofenduar mua në mënyrë më brutale se është fjalës që s'mund të thuhet. Shumë ofenduese për mua, shumë ofenduese për gjithë banorët e asaj dhe unë kam ja këto fjalë ja kam pasqyruar shefit të komisariatit. Dhe në sy të shefit të komisariatit, njëri nga ata bodyguardët ka ardhur të më godas dhe i kam thënë: "Zotëri, kur do më mbroni mua siç mbroni këta të tjerët?" Djemtë janë për, nga fshati Qinam dhe janë persona që njëri nga këta është kryetari i qendrës së votimit atje. Të tjerët ishin simpatizantë të këto, nuk e di unë a ishin të tonat atë, nuk e di mund të ishin edhe të kraut tjetër. Janë këto pozicionime dhe palve në lidhje me incidentin ndodhur në Kolonjë. Ne do të shkojmë pas pak në një lidhje direkte edhe njëherë me Gjirokastrën, është Merzo Selimi e cila do të na raportoj. Merzo, përshëndetje edhe njëherë. Përshëndetje. Si paraqitet situata tani në Gjirokastrën, ndërkohë që në krahun tjetër kam edhe Gjoj Malsin i cili do të na raportoj pas pak nga Lezhë, po qëndrojmë fillimisht tek Gjirokastra. Deri në këto momente kemi një pjesëmarrje rreth 4% në qarkun e Gjirokastrës, kemi probleme në disa qendra,
ku në Libohov po punohet manualisht në 4 qendra, Tepelen gjithashtu në 4 qendra po punohet manualisht, Memaliaj në 3 qendra që po punohet manualisht dhe Dropu në 10 qendra gjithashtu po punohet në manualisht. Ndërsa në disa qendra të tjera nuk është shfaqur operatori. Gjithashtu kemi dhe një incident në Bashkinë e Kolcyrës, ku policia ka shoqëruar dy shtetase punojse të bashkisë Kolcyrës, pasi në kombim të vendit të punës ato kërkonin blerjen e votës. Që do të thotë? Që do të thotë se policia ka shoqëruar në... Ka një deklaratë zyrtare nga anë e policisë? Në anë e policisë, të jeshtë që materialit i kanë kaluar prokurorisë dhe pritet për veprimet e mëtejshme. Nuk kemi ende një... Merzo, kjo përqindje ka që ullë dëri tani, si shpegohet në Gjirokastër? Faktikisht, duke krasuar me vitin e kaluar, deri në këtë moment e vitin e kaluar ishte 6%, dërsa në këtë situatë nuk ka një shpjegim si nga të dyja nga palët. E kuptoj, mirë, të falenderoj për informacionet e dhëna në këtë lidhje direkte, po kemi të tajet të tjera lidhemi sërisht. Gjoj, Lezhë si po paraqitet në këtë ditë zgjedhjesh? Është i ndjerë tashmë tensioni pranvera, kanë votuar të dy kandidatët për Bashkinë e Lezhës, si Pash Gjoni, ashtu edhe Pieri Ndreu, dhe vjetë rej që në deklaratët të tyre pas votime nuk e kanë kursyer njëri tjetrin, të paktën nga thumbimet politike, dhe të quajmë kështu. Së pari ka qenë Pash Gjoni, ai që ka akuzuar palën kundërshtarët për intimidim të votuesve gjatë mbrëmjes për xhiro dhe makinë dhe forma të tjera, të cilat mund të sjellin farë ndikimi tek votuesit, kur dihet që një ditë para zgjedhjeve do të jetë pak një ditë model. Pieri Ndreu është pyetur për këtë deklaratë të kundërshtarit të tij politik në zgjedhje dhe ka cilësuar si fillimi dhe ndërtimit të alibis për humbjen e radhës. Kanë qenë në fakt deklaratë cilat ka qenë disi të themi tashpra duke marë parasysh edhe situatën që përshkruhet si një garë e fort. Ka qenë kjo paga shumë gjendja e dy kandidatëve dhe se i takon probleme në votim, ka patur probleme në procesin e identifikimit elektronik për kandidatin e Partisë Demokratike Pash Gjoni, por një problem që ka zgjatur për rreth 5-6 minuta, po themi për parë se të bëjë një ndërhyrje dhe të rregullojë gjithçka, ndërkohë që për zotin Ndreu procesi ka shkuar mirë. Sa i takon kësaj problematike, pra që është vënëre në gjithë Shqipërinë, zotin Ndreu, por ashtu edhe zoti Pash Gjoni, kanë bërë thirrje që qytetarët mos shkurajohen nga problemet teknike dhe të tregojnë pak durim për të ushtruar të drejtën e tyre demokratike. Në pjesën më të madhe të qendrave të votimit aktualisht që flasim, Gjoj, identifikimi bëhet në mënyrë manuale apo elektronikisht? Nuk mund ta them me saktësi, pranvera, sepse kemi patur mundësinë të jemi vetëm në disa prej tyre dhe nuk mund të flasim maksimalisht, por tek ato që ne kemi qenë, ndonse janë evidentuar problematika, është bërë më në fund po themi identifikimi elektronik. Gjithsesi do të kërkojmë më shumë informacion për të patur nëse ka qendra që po vazhdojnë krejtësisht në aspektin manual, por nga ajo që kemi parë mund të themi që ndonse me vështirësi sistemi elektronik po aplikohet. Po kandidatët kanë qenë të kënaqur nga pjesëmarrja deri tani? Nuk është se shprehen diçka në këtë drejtim, sepse nuk folën shumë për pjesëmarrjen, e kishin disi më shumë mendjen tek njëri tjetri, por ajo që ishte thirrje e të dyve është që gjithë dalin dhe të votojnë. Konkretisht kësaj pike i mësojmë më shumë, po themi, deputeti, kandidati i opozitës ndjes. Mirë, të falenderoj shumë, Gjoj, në lidhje me këtë raportim nga Lezhë. Jemi në këto transmitim live me gjithgazetarët tanë, të cilët janë në terren dhe po na raportojnë në lidhje me bashkitë kryesore të vendit. Është një përgjegjësi e madhe dhe nga gazetarët, sepse në një ditë të tillë ka her pas here edhe pretendime të ndryshme nga palë të ndryshme, duhen verifikuar para se po, duhen verifikuar përpara se të dalin. Është një sfidë
për gazetarët, për vëzhgusit, për ndërkombëtarët, gjithmonë, sepse tashmë çfarë ndodh, ndodhin edhe aktrime. Rasti për shembull i Kolonjës kemi të bëjmë dhe me një aktor që ndoshta pa një zbardhje nga ana e po ka dalë edhe policia në rastin konkret me një shëndrim. Okej, por që me një shëndrim dakord, por që faji i shkon palës tjetër dhe të ketë një autorësi nga pala tjetër, sepse pam që kandidati i opozitës nuk pranon dhe nuk është i përfshirë në këtë ngjarje. Gjithashtu, rasti i Marës është një rast tjetër i cili është interesant. Po, që duhet të ndalemi. Që duhet të ndalemi, sepse ne shpeshere kërkojmë votën e diasporës si të drejtë politike, por duhet të parë edhe risku që na vjen edhe nga shtetet fqinje, pasi nga raportimet e medjave ditën e djeshme, dhe kjo mund të shpjegoj edhe faktin që pse pjesëmarrja është e lartë në këtë bashki, kishin ardhur rreth 1800 votues nga shteti grek. Që do të thotë mundet që të ketë një influencë edhe nga shtetet fqinje dhe vota e diasporës duhet menduar edhe në mënyrë strategjike se si mund të realizohet dhe se si mund të kapitalizohet në mandate, qoftë në nivel lokal apo qendror. Bashkia Lezhë është një bashki interesante, është një bashki që është shoqëruar gjatë gjithë fushatës me tension edhe përplasje mes kandidatëve, mes grupeve që mbështesin ata. Konsiderohet një nga ato bashki ku edhe vota e fundit do ketë interes. Besoj që po, do të jetë një rezultat i ngushtë edhe sipas sondazheve, po edhe sipas mënyrës se si po zhvillohet fushata atje. Sashk është nga bashkit me shumë tension, bashkë me bashkinë e Kurbinit, sidomos në zonën e Mamurasit dhe në zonat të tjera, kemi pasur tensione të vazhdushme gjatë gjithë fushatës dhe normalisht që aty në djenin time dojtë dhe vëmëndja me e lartë dhe ndërkomtarive dhe prezenca e tyre. Disa ambasadorë do të vizitojnë sot qytetin e Lezhës, qëndrat kryesore, për dhe zonat ku influenca e partive të cilat shfaqen problematike është evidente. Ndërkohë, na vjen një informacion nga Fushkruja, rreth orës 10:10 minuta, Komisioni i Qendrës së Votimit 1302, KZZ numër 20 në Fushkruj, ka kërkuar ndihmë nga policia e shtetit, pasi në këtë qendër votimi një shtetas votues ishte konfliktuar me një antar të komisionit. Shërbimet e policisë menjëherë pasi kanë marrë njoftim, kanë shkuar në qendrën e votimit ku ka rezultuar se shtetasi me inicialet EK, i cili kishte shkuar për të votuar në këtë qendër, kishte debatuar me një antar të komisionit të qendrës së votimit, shtetasin me inicialet IH, dhe më pas e kishte goditur ato me grusht për radhën e votimit. Ndodhin edhe këto. Shtetasin me inicialet EK është pallur në kërkim dhe po vijnë kontrollet për kapjen e tij, por me vendim të komisionit të qendrës së votimit, pas normalizimit të situatës, punonjësit e policisë janë larguar nga qendra e votimit, materiale do t'i kalojnë prokurorisë pranë qytetit të shkallës së parë të juridiksionit përgjithshëm Tiranë. Shkojmë në këtë lidhje direkte me Tiranën. Është kryetari aktual i Bashkisë Tiranës, Erjon Velia, i kërkon një mandat të tretë, është duke votuar së bashku me bashortën e tij Ajola Xoza. Ndjekim këtë moment. Në orët e para të mëngjesit, në mos gabojmë orës së 9 të mëngjesit, 90 pak minuta, ka votuar Belind Këlliçi, kandidati i koalicionit të Bashk Fitojmë, e ndërsa tani është kryetari aktual i bashkisë Erjon Veliaj, i cili synon të marrë një mandat të tretë. Do ndalemi më pas bashk edhe për të diskutuar në lidhje me shpenzimet e kësaj fushate elektorale, sepse ka qenë një fushatë ndryshe. Në mos gaboj duhet të ketë qenë nga 2017-a që nga marrveshja e majit 2017-s ku ka pasur një vendimarrje të gjitha forcave politike për të pasur më pak shpenzime e po mos vendosur ato posterat që ishin tipike në rrugë për të mbushur pemët, për të mbushur gjithë fasadat e pallateve me postera kandidatëve. Tani kjo ka ndryshuar, se nga që ka led në rrugët e cilësia, po edhe kostot janë më të larta. Patjetër, mendoj që ka ndryshuar edhe forma se si shfaqen, por në qoftë se do të avem re, fushatën e Partisë Socialiste nisi me PEM, nisi me Modeste, nisi me një deklaratë që do të paratë e fushatës ose gjysmat e tyre do të shkonin për PEM, por me kalimin e ditëve të fushatës u intensifikua edhe qasja politike në fushatë, u haruan PEM-ën ditët e fundit, pra në qoftë se do të
shikojmë kandidatët me lopata ishin deri rreth gjysmës të fushatës, gjysma tjetër pasta kishte mitingje, kishte një intensitet të lartë edhe në media, edhe në spote, edhe në Facebook dhe rrjetet sociale. Pra, si të thuash, nuk është se i qëndroi kësaj. Edhe nga ana tjetër, e kandidatit zotit Kulliçi dhe kandidatëve të tjerë ka qenë një fushatë agresive në sidomos në rrjetet sociale, pasi tashmë aty bëhet betejë edhe ekonomike, po edhe si thua vizive për të kapur sa më shumë qytetar. Është transformuar pra posterat në rrugë, janë transformuar në postera në rrjetet sociale dhe portale, po edhe sigurisht qasja në media. Mendoj që ka qenë një fushatë e kushtueshme. Edhe në ajo që ra në sy në fakt ishte që dhe në takimet përmbyllëse nuk është se ishte ato sheshe të mëdha që shihnim dikur që të mbusheshin nga forcat politike. Shumë interesante është tani Tevelia, i cili është duke pritur në radhë në fakt për të votuar. Kam përshtypjen se është në njësinë 5, voton në njësinë 5 Velia, nuk e di ta konfirmojmë nga regjia tek cil Kodrës së Diellit. Duhet të jetë pjesa e Kodrës së Diellit në cilën voton. Kjo është një zonë për të parë nëse identifikimi aty është elektronik apo jo manualisht, prandaj duhet ta shohim edhe ta ndjekim. Janë këto momente. Sa duket po bëhet elektronikisht sepse po çekohen kartat e ID-s, identifikimit. Ajo që më ka rënë në sy në fakt nga përbërja e komisioneve në këto zgjedhje është që përbërjet janë me të rinj. Të rinj, po. Edhe ata përfaqësuesit cilët kontrollojnë pajisjen PEN janë kryesisht të rinj, po edhe komisionet. Kjo është diçka pozitive, sepse forcat politike tashmë me vështirësimin e procesit zgjedhor, po ja besojnë atyre cilët mund të përthithin më shumë dhe nga trajnimet që bënë KQZ-ja. Edhe në administrimin e procesit. Janë shumë të rinj, është moshë ka ndryshuar me... Edhe në qendrën ku unë votova sot, ishin të gjithë pothuajse të rinj, nuk kishte, mund të ishin 40 vjeç e poshtë, pra nuk kishte 35 e poshtë, nuk kishte më të moshuar. Ka ndryshuar shumë në imazh përbërja e komisioneve, më ndoshta teknologjia imponon. Shpresojmë të ndryshoj edhe në qasje. Nora shumë mirë, sepse në disa qendra votimi, kutitë e votimit mund të qëndrojnë edhe në një pamje mansore ku shenjat e dorës mundet që të lexohen ose të tregojnë diçka dhe në një prezencë të shtuar të vëzhguesve mundet që të ketë një intimidim. Përfunduar votimin në kandidati Partisë Socialiste për Bashkinë e Tiranës, e cila do të jetë deklarata që ai do të bëjë pasi të përfundojë, do ta ndjekim në këtë moment, ndërkohë që në raportimet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve deri në orën 11 pjesëmarrja ka qenë 13.59%. Është me shumë interes për të parë Tirana, 13.89% është pjesëmarrja në Tiranë deri në këtë moment. Në orën 11. Deri në orën 11. E ullët, gjithsesi, do të thënë po ta krahasoj me vitin 2021, në orën 11 ka qenë diku te 20%. Kam përshtypjen se nëse e krahasoj me 2021-in, 2021-in kishte një fluks shumë të madh në orët e para të ditës. Po, dhe pastaj ra. Që u lexua se ishin pozitive nga opozita në atë kohë dhe pastaj ra ndjeshë në pjesën tjetër. E vërtetë. Misia 5 ka qenë shkolla Vasilçando ka qenë ndër më problematike ditën e sotme në Tiranë me këtë pjesën e teknologjisë, pastaj ka një rritje edhe të Durrësit edhe të Elbasanit në përqindje brenda një ore, janë rritur me 4-5%. Sigurisht to janë bashkitë të cilat, siç e tham dhe në fillim, që kanë një lloj gare brenda. Kemi dy politikanë të mirëfillt nga ana e koalicionit Bashkëfitojmë, që konkurrojnë përballë dy
kandidatëve të Partisë Socialiste të cilët janë aty pa bërë zgjedhje më përpara, pra pa bërë një garë dhe sigurisht është interesante se si do të shkojë përballja mes tyre. Puk, Libohov, Fusharës, janë bashki të cilat është votuar shumë deri tani. Po këto janë bashki që deri nga Dreka e kanë mbyllur procesin, domethënë dhe po që përfundojsh... numri i votuesve shumë i ulët, qytetarët e kryejnë detyrën dhe pastaj vazhdojnë në punët e tyre. Po bën shumë përshtypje Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që në postes nuk ka asnjë informacion rreth pjesëmarrjes, nuk e di se çfarë po ndodh aty, ndoshta do të lidhemi më vonë me Tonin Frokun. Le të ndjekim deklaratën që do të bëj pas pak kandidati Partisë Socialiste për bashkinë e Tiranës, bashkinë më të madhe në vend Erjon Veliaj. Stop, stop. Mirë, shumë faleminderit gjithë për kontributin, faleminderit atyre që ne i takojmë edhe në ditët e festave dhe në ditët e angazhimit që janë punonjësit e medias. Shumë faleminderit për shërbimin. Takojmë edhe në datë 31 dhjetor, edhe në ditë ku shumica njerëz janë duke kaluar kohë me familjen edhe vlerësoj shumë faktin që jeni krye detyrës se na keni informuar që mëngjes. Jam në dinit faktin që kemi pasur disa avari, nuk do thoja dramatike, po QQZ-ja ka qenë pamundur që të gjenerojë dhe të temetojë identifikimin elektronik me sistemi që ka pasur. Më vjen mirë që më në fund ka një vendimarrje. Vendimarrja është të kalohet në sistemin manual. Gjithmonë duhet prevaloj e drejta e qytetarëve për të votuar dhe për të shprehur, sesa e drejta e teknologjisë kokfort apo në një ditë me re për të transmetuar të dhëna, kështu që më vjen mirë që prevaloj kjo drejtë. Ftesa për gjithë qytetarët që mund të jenë dekurajuar, sidomos ata që janë pak më të mëdhenj moshë dhe kanë dalë që në orën 7-8 mëngjesit edhe nuk kanë pasur mundësi të votojnë, është rikthehen në qendrat e votimit. Është shumë e rëndësishme që dalim gjithë të votojmë për të ardhmen, të votojmë për fëmijët tanë. Kjo do të thotë që secili që u dekurajua nga ajo lëmzë e vogël e mëngjesit, duhet rikthehet në qendrat e votimit tani që jemi rikthyer në normalitet. Është shumë e rëndësishme që të gjithë votojmë. Janë fatet e qytetit për 4 vitet e ardhshme, janë fatet e fëmijëve tan, janë projektet e qytetit në lojë dhe në pikpyetje, kështu që shumë e rëndësishme që secili të dëgjohet dhe vendimarrja pastaj të na udhëheq. Mezi pres që ta çojmë të projekt dhe këtë proces deri në fund me qetësi, duhet t'i falenderoj të 5 kandidatët e tjerë, t'i uroj atyre edhe unë dhe Ajola shëndet për ta, për familjet e tyre. Gara tani mbaroi, nesër rikthehemi në Tiranë si qytetar, që të gjithë duam më të mirën e këtij qyteti dhe më të mirën e familjeve tona. Kështu që atyre ju uroj shumë sukses, po dhe gjithë qytetarëve, pavarësisht bindjeve politike, i falenderoj që ka qenë një nga fushatat më të qeta, të paktën në Tiranë, nuk ka pasur ndonjë dramë të madhe. Debatet janë mëse të natyrshme dhe në një cicmic i vogël, por në përgjithësi ka qenë një fushatë që ndaj dhe lusim të gjithë ata që janë në krye të këtij procesi, ta vazhdojnë me qetësi edhe të dalin vërtet faqe bardhë. Është shumë e rëndësishme të fitojë Tirana dhe Shqipëria, jo në sensin e partive politike, por në sensin e një komuniteti të civilizuar që prodhon debat, sigurisht prodhon dhe vendimarrje dhe pastaj tonën i rikthehet normalitetit. Zoti Beliaj, këto ndërhyrje që ka pas, këto problematika që ka pas një sistem që ditës së sotme që ka mbonuar dhe disi procesin e votimit, a mund të jetë një shqetësim për një ndërhyrje në sistem pasi kujtoj që muaj më parë vendi ynë u përballet me hakerime. Këto muhabetet me Iranin duhet më pyet atë kitaristin e famshëm, s'kam unë ai që e mbuloi atë zonë, po ata të Hotel California sigur që din diçka për Iranin edhe për hakerimet. Faleminderit shumë. Zoti Beliaj, si do ta komentoni pjesëmarrjen e deritanishme të qytetarëve në votime? Jo vetëm në Tiranë, por në gjithë vendin. Ndaj dhe edhe unë dhe Ajola sapo votuam, ftesën e kemi për gjithë familjet e Tiranës që dalin të votojnë pavarësisht bindjeve të tyre. Sigurisht që pati një efekt. Unë vërtet mundohem ta kaloj me sportivitet, po ishte shumë i mërzitur sot mëngjes kur raportimet tregonin që në shumë qendra kishte të moshuar pensionistë, ata që tipikisht dalin të parët në votime, të cilët u dekurajuan prej mungesës së aparaturës. Shko, aparatura dhe teknologjia nuk janë asnjëherë perfekt. Sigurisht që ndihmojnë shumë gjëra. Ktu funksionoi fjoll për të dynë, s'kishte rradh, por nuk janë asnjëherë perfekt. Kështu që më shumë se sa të komentoj diçka që nuk funksionoi mirë, dua t'i inkurajoj për çfarë mund të funksionojë më mirë nga tani deri në fund të votimeve, që është thirrja për të votuar. Tani është bllokuar çdo ngër që kemi pasur. Në ato 40 qendra votimi ku ka pasur problem teknologjia, kemi kaluar në sistemin manual. Shumica shqiptarëve, në fakt shumica e jetës tyre kanë votuar me sistemin manual. Edhe testet për numërimin elektronik, sidomos në qarkun që unë mbuloj, në Vore dhe në Kamës, kanë dalë me sukses. Kështu që besoj që do dalim faqe bardhë. Ndaj dhe ftesa është të rikuperojmë në orët e mbetura të ditës atë ngërçin, atë lëmzën e vogël të mëngjesit. Shumë faleminderit dhe shumë sukses. Me krah të veta. Shumë faleminderit shumë.
Ka qenë kjo deklarata e Erjon Veliajt pasi ka përfunduar procesin e votimit, është dukur i qetë, i ka uruar suksese edhe kandidatëve të tjerë në garë, duke thonë nesër është ditë e hënë, do kthehemi gjithë në punë, edhe i ka falendëruar për qetësinë edhe klimën në cilën ka qenë fushata. Nuk e ka mohuar që ka pasur një mërzi në pjesën e parë të ditës, ku shumë njerëz u drejtuan në qendrat e votimit dhe nuk arrinin dot të votonin për shkak të problemeve me teknologji. Gjin, gjithsesi, unë duat ndalem edhe në një tjetër mesazh përpara se të shkojmë edhe në Durrës, ku do të lidhemi me Alex Kalemasin për të na raportuar për situatën atje, në mesazhin që ka dhënë kreu i partisë Liris, Ilir Meta, i cili ditën e sotme ka qenë i shoqëruar nga bashkëshortja edhe tre fëmijët e tij, ku të tre kanë votuar, pra për herë të parë voton edhe vajza. Un kam qenë një lutje, kam një lutje për gjithë qytetarët e Tiranës dhe gjithë Shqipërisë, pjesëmarrje, pjesëmarrje dhe përsëri pjesëmarrje. Vetëm demokracia është pjesëmarrje dhe nuk ka ndryshim pa pjesëmarrje. E drejta më e rëndësishme që ka një qytetar është vota. Një qytetar që nuk ushtron këtë të drejtë, nuk ka të drejtë as kërkoj llogari. Ushtroni këtë të drejtë sot vetëm përmes pjesëmarrjes. Ju mund të bëheni pjesë e ndryshimit dhe të kërkoni llogari të gjithëve. Ditë e madhe për Shqipërinë, merr fund monizmi. Absolut ka deklaruar Ilir Meta pasi ka votuar së bashku me familjen e tij. Shkojmë tashmë në Durrës. Alex, përshëndetje edhe një herë. Përshëndetje nga Durrësi. Si duket situata në Durrës tani në këto momente? Probleme logjistike, ashtu si edhe në orët e para të mëngjesit, edhe tani ka probleme me pajisjet identifikuese të zgjedhësve. Ka pasur disa qendra votimi që kanë raportuar këtë problem. Për para disa minuta shumë kam qenë në qendrën e votimit 14-23 fraksion 1, e cila gjendet tek shkolla nënveçare Betria Bevezici. Dhe aty janë pritur teknikët e komisionit qendror të zgjedhjeve për riparimin e pajisjes, ndërkohë që antarët e komisionit kanë pasur debate të ndryshme me njëri tjetrin, nëse duhet të vazhdonte votimi me duke përdorur regjistrat apo duhet të pritej riparimi i pajisjes, duke qenë se edhe komisioni qendror i zgjedhjeve mori vendimin për të votuar në anë të regjistrave. Gjithsesi votimi u ndërpre për të rifilluar vetëm pas riparimit të pajisjes elektronike. Dhe tani që flasim në pjesën më të madhe të qendrave të votimit, si bëhet verifikimi? Bëhet në mënyrë manuale apo elektronikisht? Në pjesën më të madhe të qendrave të votimit funksionon në pajisja elektronike, nuk ka pasur probleme. Kanë qenë shumë të pakta për të vërtetën pajisjet që kanë pasur probleme, po gjithsesi ato janë raportuar me njerëz si problematika dhe ne kemi ndjekur nga afër. Si shpjegohet se duke sikur të paktën nga i gjithë vendin, nga bashkitë kryesore, Durrësi dhe Elbasani ishin bashkitë me pjesëmarrje të ulët, si shpjegohet kjo përqindje ulët? Deri tani në votime, se ndoshta situata pas orës 12:00-12:12 ndryshon, po deri tani deri 11:00. Po ti referohemi shifrave që ka hedhur në sajtin e vetë Komisionit Qendror i Zgjedhjeve, në Durrës deri në këtë moment kanë votuar 11.7%. Gjithsesi shifra aktuale duhet të jetë normalisht pak më lart sepse vonohen dhënat deri sa hidhen deri sa dërgohen në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Por Durrësi është një nga qytetet me pjesëmarrjen më të ulët në zgjedhje. Ka treguar edhe në zgjedhjet lokale të cilat janë në zgjedhjet e mbarshme lokale, në zgjedhjet e mbarshme parlamentare dhe kjo përqindje varion deri në 22% maksimumi, nuk ka shkuar ndonjëherë më shumë se 22-23%, tasin për zgjedhjet e zhvilluara 3-4 pas zgjedhjeve të fundit. E kuptoj, ka pasur në orët e para të ditës edhe një reagim nga Oert Bylykbashi, një denoncim, sila kanë qënë pozicionimet e palve në lidhje me procesin në Durrës? Po, është e vërtet, deputeti Oert Bylykbashi doli në selinë e Partisë Demokratike në Durrës dhe ka denoncuar praninë e shumë zyrtarve, si pasi janë zyrtarë dhe drejtues të Partisë Socialiste, që qëndrojnë pranë qendrave të votimit, qëndrojnë pranë për para ambjenteve se ku duhet të shkojnë njerëzit për votime dhe këtë zoti Bylykbashi e ka cilësuar si presion që ju bëhet votuesve për të votuar për Partinë Socialiste dhe për të trembur ose për të penguar ata që duan që të shkojnë për të votuar lirshëm. Ka pasur ndonjë reagim nga kandidati i Partisë Socialiste në momentin që ka shkuar për të votuar apo nga eksponentë të tjerë të Partisë Socialiste? Në lidhje me këto pretendime? E Partisë Socialiste votoi tek shkolla Janku Kuzeli dhe thjesht dha mesazhin që njerëzit dalin masivisht për të shprehur vullnetin e tyre me anë të votës. Nuk ka bërë asnjë koment, asnjë nga Partia Socialiste Durrësit nuk ka koment në lidhje me pretendimet e
Partidës Demokratike Durrës. Të falenderoj shumë, Alex, për informacionet në këtë lidhje direkte. Ashtu sikur se theksuam edhe pak më herët që është një monitorim i procesit i cili bëhet nga shumë aktorë, jo vetëm vendor, po edhe ndërkombëtar, Shtetet e Bashkuara, Bashkimi Evropian, ODIHR, ambasadoria BE-s Hoffmann ka deklaruar i ka kërkuar qytetarëve që të ushtrojnë të drejtën e tyre, ka pasur reagimet e ambasadores Yuri Kim që thotë autoritetet zbatojnë ligjet në mënyrë të barabartë. Duket sikur në këtë orë dhe është krejt normale të gjithë bëjnë thirrje për një pjesëmarrje. Në qoftë se do vëm re thirrjen e zotit Veliaj, ishte një thirrje, një kopje thirrjes së zotit Rama, dhe mendoj që meraku i tyre është që pensionistët dhe votuesit e Partisë Socialiste votojnë në mëngjes dhe për të mos i dekurajuar për shkak të atyre qendrave të votimit, thirrja e tij disa herë ishte për këtë shkak, mos u dekurajoni, shkoni, provoni përsëri dhe ushtrojnë të drejtën e votës. Pra kjo ishte thirrja e tyre. Thirrja tjetër që vjen nga opozita është shkoni votoni masivisht, sepse dihet që një vot masive është një vot që mund të ndryshoj pushtetin, ose që mund të ndryshoj vendimarjen. Dhe kjo është një logjik e zgjedhjeve, si të thuash. Në sa i përket Durrësit, ku dhe gazetari juaj raportoi, është një ndër qytetet ku ka problematika. Pavarësisht se ndërkombëtarët janë të shumtë dhe monitorues janë të shumtë, ata që kanë sot detyrë më të rëndësishme janë komisionerët dhe është policia e shtetit, e cila vetëm në 2-3 raste ka ndryrë dhe ka ndryrë në raste politikisht, pra për kandidatë të ndryshëm, dhe me qindra personat pa autorizuar që aksesojnë qendrat e votimit, shoqërojnë njerëzit, bëjnë gjithçka, nuk ka marrë masa për t'i nxjerrë këta 150 metër larg qendrës së votimit. Ka 7500 forca policie në terren, no? Që janë në terren, unë isha vetë, polici ishte aty dhe qendra ishte mbushur plot me persona të pa autorizuar, pra pa, që nuk janë as vëzhgues. Njësia voton? Njësia 4. Nuk janë. Dhe nga gjithë vëzhguesit që na kanë sjellë në qytetet e ndryshme. Pra është një metodologji e forcave politike, të cilët e rrethojnë qendrën e votimit, bëhen gard, i intimidojnë ata qytetarë të cilët duan të hedhin votën e lirë. Diku me presion, diku me premtime, siç ishte edhe rasti që u raportuat për vende pune, për shërbime të ndryshme, të cilat lejnë ndërtimi për hipoteka e ndryshme, të cilat shfrytëzojnë këtë moment, por edhe për të qëndruar aty pranë, siç thash, disa kuti votimi edhe mundet të dallohet, edhe krau mund të dallohen lëvizjet, ndoshta mund të mos dallohen, por intimidimi qëndron tek qytetari i cili voton kur ka përballë një person i cili dihet tashmë që është militant i njerëz apo forcës tjetër politike. E kuptoj. Mirë, do të ndjekim një kronik të përgatitur nga gazetarët e Vision Plus në lidhje me ato problematikë që ka qenë theksi kryesor i ditës së sotme, përsa i përket identifikimit elektronik, problemet me teknologjinë të cilët duket se kanë dominuar 14 majnë të paktën orët e para të ditës, që ashtu sikur se e thame edhe në studio, ka qenë edhe meraku kryesor apo letimi një lloj sikleti nga ana e profesuesve politik për atë pjesë të votuesve të cilët janë kryesisht moshë e tretë që shkojnë që në orët e para të ditës për të hedhë votën e tyre, edhe kjo ka sjellë një lloj problematike jo vetëm në Tiranë, por gati në të gjithë territorin e Shqipërisë. Ndjekim kronikën e përgatitur nga Vision Plus për KQZ-n edhe zhbllokimin e këtij ngërçi me votimin elektronik dhe rikthehemi sërish në studio. Në shumë qendra votimi, për rreth 2 orë procesi i votimit është bllokuar për shkak të mos funksionimit të pajisjeve të identifikimit elektronik, ndërkohë që në disa të tjera ka patur probleme me paraqitjen e komisionerëve. Duke parë situatën e krijuar, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka urdhëruar që në qendrat e votimit ku ka patur probleme me pajisjet, procesi të vijojë manualisht, që do të thotë se zgjedhësit do të identifikohen me anë të listave të printuara. Kuptojmë shumë mirë që gravitetin dhe rëndësinë e kësaj problematike, por kjo është situata, jemi përpjekur që të korrigjojmë prajsa objektivisht ka qenë e mundur në kohë dhe me resurset njerëzore që kemi patur për të ndryshuar situatën. Po, kjo është situata, gjithsecili jep interpretimin e vetë në lidhje me peshën e këti problemi dhe se sa mund konsiderohet problematike kjo situatë. Gjithsesi, edhe kodi zgjedhor dhe aktet regulatore përkatëse
kanë parashikuar situata të tilla veçanërisht në kur implementohet një pajisje elektronike dhe ka qenë parashikuar dhe është parashikuar në këto akte që do duhet pritet një farë kohë me mundësin, me probabilitetin që kjo situatë të rregullohet. Gjithsesi, duke vlerësuar që në vlerësim të situatës edhe problematikave teknike të marra nga tereni, kemi vlerësuar bashkë me nën komisionerin të Linku që për të mos penguar procesin e identifikimit dhe rrjedhimisht të procesin e votimit, urdhëruam që procesi i identifikimit të votuesve të bëhet me mënyrën tradicionale, pasi në aspektin teknik nuk kishim asnjë mundësi më shumë që të prisim të themi ndoshta edhe një orë më shumë apo sa llogaritet koha që do duhet të prisnim. Por në cilat qytete ka patur më shumë vështirësi në procesin e votimit? Problematika është shpërndarë thojse në të gjithë territorin, por në Shumicë është në Tiranë, në Durrës, në Shkodër, nëse nuk gaboj. Po ka Tropoj, ka Elbasan, ka Pogradec, po diku një qendër votimi, diku 10, diku 15. Ndërkohë që në disa qendra votimi ka patur probleme me paraqitjen e komisionerëve, kryesisht të Partisë Demokratike. Kjo mungesë është zgjidhur nga KQZ përmes zëvendësimit të tyre. Kryesisht kanë qenë në zonat e jugut të Shqipërisë, në Dropull, nëse nuk gaboj. Por në përputhje me parashikimet e kodit zgjedhor, po emërojmë ose kemi emëruar në mënyrë të themi komisioner kryesisht pasi partitë politike të cilat kanë patur të drejtën për të paraqitur komisioner në këtë qendër votimi, nuk e kanë ushtruar këtë të drejtë dhe në këtë kushte KQZ ka emëruar antar të KQV-s kryesisht. Kanë qenë kryesisht Partisë Demokratike, Celibashi u shpreh se nuk do të ketë automatikisht një shtyrje të orarit të zgjedhjeve për shkak të mos funksionimit të aparaturave të identifikimit elektronik. Nuk mund të ketë automatikisht zgjatje të orarit të votimit. Natyrisht, nëse në orën 19:00 ka votues që janë në radhë për të votuar, ata votojnë edhe tej orës 19:00. Ishte kjo kronika e cila na raportonte në lidhje me problematikën e këtyre zgjedhjeve me identifikimin elektronik. Unë do ju ftoj në këto momente të ndiqni edhe deklaratat që ka bërë pas procesit të votimit të dy le të themi përfaqësuesit kryesor të koalicionit Bashkëfitojmë, Sali Berisha edhe Ilir Meta. Ndalemi në prononcimet e tyre publike dhe rikthehemi më pas në studio me Ilsin për të komentuar gjuhën edhe deklaratat e liderëve politik, të cilët pothuajse kanë votuar të gjithë në këtë mëngjes deri në orën 12:00 gjithë dhe kandidatët kryesor, gjuha që ata kanë përdorur edhe se si është ndar qasja që ata kanë ndaj votuesit në këtë ditë zgjedhjesh. Kryetari i opozitës Sali Berisha u paraqit për të ushtruar të drejtën e votës së bashku me bashkëshortën e tij Iliri Berisha. Nga qendra e votimit në shkollën Kosova në kryeqytet, Berisha i bëri thirrje qytetarëve të flasin përmes votës për fatin e bashkive në 4 vitet e ardhshme dhe akuzoi kryeministrin Rama si armik të votës së lirë. Të flasin sot me votën e tyre për qeverisjen vendore. Të gjithë ata të cilët u ftuan nga armiku i egër i votës së lirë të shqiptarëve që të rrinë në shtëpi, ai që ka frikë votën, ai ka frikë lirinë dhe është armik i saj.
Matej Berisha deklaroi se kjo është pranvera e ndryshimit dhe sipas tij ditën e nesërme Shqipëria arkivon përfundimisht monizmin. Ndërsa kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta së bashku me bashkëshorten Kryemadhi dhe tre fëmijët e tyre votuan në qendrën e votimit në rrugën Pjetër Bogdani. Në të njëjtën linjë me Berishën, Meta bëri thirrje për pjesëmarrje në procesin zgjedhor dhe e cilësoi këtë ditë si të fundit të regjimit. Pjesëmarrje, pjesëmarrje dhe përsëri pjesëmarrje, sepse ve demokracia është pjesëmarrje dhe nuk ka ndryshim pa pjesëmarrje. Vetëm përmes pjesëmarrjes, vetëm përmes kësaj mundësie shkëlqyer që u garanton Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, ju mund bëni pjesë e ndryshimit dhe të kërkoni llogaritë të gjitha. Ditë e madhe për Shqipërinë, merr fund monizmi absolut. Do të ndjekim në këtë moment edhe deklaratën e kryeministrit Edi Rama, kryetarit të Partisë Socialiste, pasi ka votuar në qendrën e tij në Surrel, dhe rikthehemi sërish së bashku. Kryeministri Edi Rama ka votuar në shkollën Numer Lala në Surrel. Kryesocialisti së bashku me bashkëshorten votoi më vonë se sa ishte lajmëruar, pasi në këtë qendër votimi pati probleme me pajisjen e identifikimit elektronik. Ndryshe nga kundërshtarët, kryeministri Rama shmangu deklaratat politike dhe uroi që situata e krijuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të mos dekurajoj qytetarët të largohen nga qendrat e votimit. Përse janë thënë gjitha ato që duheshin thënë, tani është momenti i gjithë qytetarëve që të thonë fjalën e tyre. Uroj shumë që situata e krijuar nga KQZ-ja të mos ketë ndikuar në dekurajimin e atyre që kanë shkuar të votojnë qysh në fillim në ato zona ku nuk punuan aparaturat, dhe që të gjithë ata që mund të jenë dekurajuar më në parë të rikthehen në mënyrë që bullneti të shprehet i plot në të gjithë territorin e Shqipërisë për të gjithë kandidatët dhe për këshillat e tyre bashkiake. Pas problematikave të shfaqura më herët, edhe në këtë qendër votimi tashmë vjen normalisht. Kemi ndjekur këto deklaratat e liderëve kryesor, ka qenë një fushat politike, kryesisht më tepër se sa një betejë lokale, kjo e 14 majit. Çfarë spikasim? Nëse shohim të tre deklaratat, mendoj që zoti Berisha dhe zoti Meta ishin në sinkron. Elementi që kapi zoti Berisha për zotin Rama ishte ky që mos dëgjoni atë që thotë mos votoni, sepse gjatë fushatës, nëse ju kujtohet, kryeministri e ka përmendur disa herë që nëse nuk votoni për ne, atëherë mos dilni fare të votoni. Pra, ka bërë një thirrje. Ose jeni miq të afërm, simpatizant të personave. Ose jeni të djathtë në bindjet tuaja, më mirë mos votoni për non gratën e për këto që ai përmend, për akuzat e tij. Dhe mendoj që ishte një kundërpërgjigje nga Berisha Meta për deklaratat e tij dhe për të inkurajuar qytetarët. Nga ana tjetër, zoti Rama bën të kundër të ditën e zgjedhjeve, i fton të votojnë, të mos dekurajohen dhe nuk guxon që të përsërisë deklaratat e tij gjatë fushatës zgjedhore. Normalisht, Partia Socialiste intereson shumë që ata që erdhën në mëngjes gjetën qendra të mbyllur, të rikthehen në qendrat e votimit dhe të ushtrojnë drejtën e votës. Dhe unë këtë shikoj si merakun të madh të gjithë deklaratës. Ndërkohë që ajo që vihet re edhe nga ekspertët por edhe nga profesorët të opozitës është thirrja që bën qytetarëve që mos keni frikë se vota juaj nuk lexohet. Vota është e fshet. Normalisht që ka një perceptim publik që vota mundet që të jetë objekti këtyre, pra objekti këtyre presioneve, intimidimeve, i mundësive për të kuptuar votën, i taktikave që zhvillohen brenda qendrës së votimit, i presioneve të vazhdueshme gjatë fushatës zgjedhore, dhe sigurisht ky presion i ushtruar gjatë gjithë kësaj kohe nga drejtuesit e institucioneve, nga drejtuesit e administratës, nga platforma aktivisti dhe nga shumë mjete të tjera të cilat ne i kemi vërë gjatë kësaj fushate, duhet nëpërmjet deklaratave të tyre kërkon që të çmontoj gjithë të frikë që ndoshta mund të jetë instaluar te një pjesë e qytetarëve, të cilët zgjedhin që më mirë të mos shkojnë ose mund të zgjedhin që më mirë të mos shkojnë sesa të bëhen objekt i sulmeve nga të dyja forcat ose kryesisht nga pushteti. Unë të falenderoj shumë.
për analizën e bërë sot me ne në studio. Besoj se do takohemi sërish edhe gjatë ditës, po edhe ditën e nesërme në këtë maraton elektorale. Dua të shkoj tashmë në një tjetër lidhje direkte, ja me Frida Mavrishin, gazetaren e cila po raporton nga Berati. Frida, përshëndetje edhe një herë nga lidhja e fundit, si paraqitet situata në Berat? Kamera, përshëndetje. Ora shënon afërsisht 12:00. Dhe përqindja e Beratit deri tani vetëm e bashkisë Beratit ka shkuar deri në 8.24%, ose ndryshe rreth 11.740 persona nga rreth 81.078 që janë të regjistruar në listat e votuesve. Rreth 30.000 përpara ka votuar edhe... Kjo në fakt, me thënë të drejtë, nuk ka patur rast të gjata në qendrat e votimit, për te faktit që qendrat e votimit janë hapur në orën 7, por procesi i votimit ka filluar me vonesë për shkak të problemeve biometrike. Megjithatë, nuk është se ka patur pjesëmarrje të lartë nga vetë qytetarët. Dua të theksoj se rreth 30 minuta më para ka votuar kandidati i Partisë Socialiste Ervin Demo, aktualisht edhe kryebashkiaku i Beratit, i cili në fakt lidhur me pretendimet e kandidatit demokrat Zia Ismaili se ka pasur forca të shtuara të policisë gjatë natës për të intimiduar qytetarët. Ervin Demo u shpreh se këto janë të gjitha pretendimet e inskenuara nga pala tjetër opozitare për të krijuar një zhurmë mediatike dhe të panevojshme sipas tij, pasi fushata dhe procesi i votimit ka qenë i qetë dhe i rregullt. Po ndërkohë, procesi në të gjitha qendrat e votimit për momentin vazhdon normalisht. Po, në të gjitha qendrat e tjera të votimit, në lidhje me bashkitë e tjera të qarkut të policanit. Po. Po, përqindja e votimit në bashkitë e tjera në Dimal, në Skrapar, Poliçan dhe Kuqov është më e ulët krahasuar me bashkinë e Beratit, me gjitha të rëndësishmë është nuk ka probleme dhe procesi vijon normalisht. Unë të falenderoj shumë, Frida, për këto detaje të dhëna, ndërko raportojmi nga gazetarët në teren, nga të nënë Froku, se ka një incident edhe në Malisht, në fakt se pas pretendimeve të dyja palve, ka presion nga njëra tjetra për orientim votash, gjithsesi në vijim do të kemi mundësi të shikojmë edhe pamjet edhe për të mësuar më gjërësisht edhe pretendimet e palve. Ne kemi ndjekur gjatë këti transmitimi maraton, deklaratat e Belind Këlli Qite dhe të Erjon Veliajt, i cili shprehën dërë të tjera për rivalet e ti politik, uroj të jenë mirë me shëndet qytetarë dhe dalin të votojnë dhe nesër të tjetë një ditë pune për Tiranën, ndërko që ka një reagim edhe të kandidatit të Partisë Demokratike për Bashkinë e Tiranës, Roland Beko, i cili ka qenë i shoqëruar nga bashortja e ti dhe ka votuar, e deklarata që ai ka bërë është sot është dita të refuzojmë kapjen e tregut të Tiranës nga krimi organizuar dhe oligarkia. Qytetarët duhet mbështesin me votën natyral alternativën më të mirë. Në bashkëpunim me qytetarët ne do të zhvillojmë turizmin dhe shërbimin ndaj qytetarëve, do të jetë një mënyrë më e mirë e mundshme. I vetmi demokrat në Garosh Beko dhe PD-ja tjetër kanë bërë divorcë ndjekur pas me të shkuara. Nëse duan shqiptarët të jenë të sunduar nga e shkuar, ata të votojnë për ta. Sot e kanë ditën të shlirojnë prej tyre. Unë jam misionar në këtë parti dhe do të vazhdoj të bëj politik. Është kjo deklarata e Roland Bekos me të njëjtat tone në të cilat ai ka shoqëruar edhe gjithë fushatën elektorale. Ne do të shkojmë tashmë në një hapësirë të shkurtër reklamash dhe do të rikthehemi sërish në studion e Vision Plus në këtë maraton elektorale deri në orët e vona të mesnatës për të dhënë jo vetëm një raportim në lidhje me situatën edhe votimin në 61 bashkitë e vendit për momentin, jo vetëm deklaratat e përfaqësuesve të gjitha kampeve politike, por sigurisht hap pas hapi në momentin që do të nisi edhe procesi numërimit të votave dhe me rezultatet e para. Një kujtesë për gjithë qytetarët të cilët na ndjekin në ekran, skano këtu, ju do të keni mundësi të skanoni përmes celularit tuaj pikërisht kodin që ndodhet në ekranin e Vision Plus dhe do të keni mundësi të merrni në kohë reale rezultatet e para. Shkojmë në pak reklama dhe rikthehemi sërish në studio.